الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين وبعد. Falënderimet dhe lavdërimet e sinqerta i takojnë vetëm të madhit Allah Xhallashanu. Përshëndetjet, paqja dhe shpëtimi qofshin mbi shpirtin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij si dhe gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij me sinqeritet deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, sipas falenderoj Allahun Xhallashanu o Xhalla Xhelalu që na bëri pjesëtar të umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Na bëri të mundshme që të tubohemi në këto vende dhe t'i bëjmë adhurim me madhrim Allahu Xhallashanuhu. Vetëm atë adhurojmë dhe vetëm prej tij ndihmë të kërkojmë me lutje Allahun Xhallashanuhu që siç na ka tubuar në këto vende, në këtë vend të bekuar, të na tubojë edhe në ditën e gjykimit në flamurin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Xhamat të ndershëm, në këtë ligjërat do të flasim insha Allah për disa ngjarje, disa pamje që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka parë kur ka udhëtuar atë natë për në Miraç. Disa ndodhi, disa lloje të dënimeve të cilat Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka parë njerëzit duke u dënuar apo si do të dënohen dhe për mëkatet të cilat i kanë bërë ata. Dhe këtu shihet edhe roli, shihet edhe rëndësia, shihet edhe ai mesazhi moral i Miraxhit të pejgamberit alayhis salam, se nuk kuptohet vetëm si një ndodhi historike, ka ndodhur ndonjëherë edhe akri puna, jo. Po Miraxhi si Miraxh e ka rëndësinë se na mëson neve disa punë ti lëm e disa punë ti bëjmë. Dhe na tërheq vrejqen para prakisht, do me thonë para se të ndodhin gjonat, na tërheq vrejqen dhe na thot dhe na mëson, o musliman, ki dënim juve u pret, tash mlidh një men të fut një në kokë. Kjo është me rëndësi shumë. Do të thot, jo, kur t'i vje vdekja njeriut edhe a, çka kam ba, prej para ta tregon në rastin, prej para ta tregon edhe llojin e dënimit, që qoni këtu është e rëndësishme shumë. Llojin e dënimit ta tregon, thot, kush e bën këtë mëkat, këtë dënim do ta ketë. Në këtë formë do të dënohet. E tashmë ti si musliman çka të ka ngjen? Në qoftë se përsëri ti shkon edhe e bën atë dënim, atëhere kjo të regon që ti vet e kërko ke zarmin e gjenemit. Ti me zor të kërkon. Allahu Xhallashanu të të mos shkon gjenem se këtë dënim do të kesh. Mos e bën këtë pun se këtë dënim do të kesh. Ti thua, jo valla, atje të shkoj. Ta shof se si ashte. Pa thot, askush, kush e do pëhot gjenemin? Pa tamam, gjenemin këshu nuk e do në askush. Ama me i pa punët të cilat ti bojnë ato, ti thuë valla ki vetëm gjenemin e donka. Kur gjo tjetër? E dha të kërkon, jo vetëm shu të duhe, po me zor të kërkon. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në rastin e Miraxhit, i pa disa lloje të dënimeve, ato dënime ishin për disa lloje të mëkateve, të cilat i bën njeriu pra deri sa është në këtë botë, e që ne si musliman duhet të marim shembul që prej atyre mëkateve dhe gjinaheve të largohemi. Çka pa pejgamberi alayhiselam? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam natën e Miraxhit pa disa njerëz të cilët kokat e veta i thenin me gur, i thenin kokat me gur. Pas ju theheshin kokat, për sëri u ktheheshin kokat. Shiqoni pra, jo e ka thini një herë kokën, edhe, hajt, u kri puna. Jo, sa atje nuk ka vdekje, kjo është me rëndësi. Këtu shihet dhimta e dënimit, se nuk ka vdekje. Se kur ka vdekje, shiqoni, njerëzit mendojnë e be shumë dënim. A ka vdekje njeriu? Pikpjeqja e ka ndi a i krejt atë dënim pas i ka vdek. Pse? Se ti me ndonë se kur ja ka lëshu plumin dikush,
Aje ka pas shumë problem plumin, ose thikën, ose diçka. Ama në fakt, në qovë se në atë moment aje ka dhënë shpirt, ma problem e ka pas dhënjën e shpirtit, jo plumbin. Kuptoni? Po ne nuk e dim kur ka dhënë tap e shpirt, ama themi, në qovë se, tërë ditën ti, mesopat gjerin koka ti, në qovë se aje jep shpirt, probleme ka dhënjën e shpirtit, daljen e shpirtit, jo atë dënimin ti që japon, saj mos ka vlera i dënim. Po qëllimi është, dalja e shpirtit atëhere ka problem. Se veç ma a i vdes, edhe e ka zort shumë nëzjerjen e shpirtit, vashisht a ka qenë njëri i mirë, a ka qenë njëri i keqë, si që ka përshkruaj dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ndërkaq, kur nuk ka vdekje, atëherë ti e ndjen dhimbjen si duhet. Bile është mëshira Allahut që njeriu ta humbe vetdijen. Kur themi ne i karat fikët, e ka humbe vetdijen, në koma ka ra njeriu. Shiqoni, ajo rënja e njeriu në koma, ajo është mëshirë. Si është mëshirë? Po me u bo njeriu ti përjetoj ato dhimta, për shembull bie pindo një ndërteset nalt, ose i bie ndo një vetur, me qenë saj nuk bie në koma, paj nuk mund t'i baj atë mundim të marë, nuk mund t'a duroj aja. Kur bie në koma, ajmo nuk di kur gjonë, ndoshta vetura e shkelën, ndoshta e ka fut vetura ndër rota, ndoshta autopuzi e ka shkelën, ndoshta i ka bo diçka, ka ra prej dikunt, ama në koma ajo është, aj nuk i ndin dhimbjet ma, në koma s'di kur gjonë, ajo qka është, ajo Allahu Gjeleshanu mëshirja ka bo njeriut, dhimbjet e së mundjes më i dëgjoje. Anditën e gjikimit krejt puna ndryshon. Pse? Ndryshon për shkak se atje vdekje nuk ka. E ku nuk ka vdekje, atje do të përjetosh ti dënimin si duhet. Pse nuk vdes? Po të thehet koka, po nuk bie në kom të qojnë ma në urgjencë në spital atje. Në intenziv në. Nuk të mbana gjenë në dhomën për shqyqim intenziv. Ska atje. Atje, qka të rohet koka, dvjen koka prap. Për sëri vazhdojnë ajo, sa ka caktu Allahu Gjeleshanuhu. E ka pa për nga mberi a.s. disa njërës të cilët i thenin me gur kokat e veta. Me gur edhe kokat për sëri u vinin. Edhe ju këthjet Gjibrilit e dita, o Gjibril, kush janë këto njerës? Edhe Gjibrili ju përgjeq edhe tha, këto njerës ta janë ata, të cilët janë randuar në kryerjen e namazit, u ka arthë rënd të ngrien e ta falin namaz. Kanë qenë dembela me një fjalë, kur ka qenë puna për diçka, a shkojmë, për i lodhe dhe pak, hape hajde punam, hajde. Kër i thua për namaz, valabe jam këput krejt e i sen livizi. A me i thamë për diku tjetër, nuk është i lodhe të ten. Thot që jam i lodhe ta më e gjenë. Kër o puna për namaz, valabe smu, e i besom, jam shkatru krejt. Shqo, po anë i bëhaj falë atë në shpitande, është në gjengje të rije, që kjo e televizor krejt, për namaz, a më e, shumë vombe këtu, në Zvicër ti nuk e di, ishti hoxha që, ja që jam 11 natës. Aha, a tu bo muhabet mandaj, ja, po unë e para një orë, asë njëre nuk bitë flenjë. Po falem 11, ja që i dhe dhe bjerë të flenjë. Këndaj thot është e shumë bonë, këndaj thot, ja, po para një orë, unë asë njëre nuk bitë të flenjë. Shë që da shfarë kontrasti. E pejgamberi alayhiselam, i ka pa këta njërës kështu, të cilët namazin u ka ardhë rënd pra në atë kuptim se në kanë lëviz të falin namazin. E në thot neve pra për namazin, ki dënim do të jetë. Sa her që e kanë shkatru kokën e vetë, aq her u është këti për sëri koka e vetë. Pastaj, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka vazhdu edhe ka pa disa njërës të cilët me thoj Bakri, jo me këto thoj të kështu, se këto thoj të dalin, këputen, me thoj Bakri, i kanë lëvir, i kanë coptu,
fitirat edhe gjokset e tyre. Me thoi Bakri, i ken kap edhe kështu do me thonë, i kanë lëvir edhe fitirat edhe gjokset e tyre. Edhe shef interesant. Thot, ja Gjibril, kush janë këta njerës? Thot, këta janë ata të cilët u bojnë shpifje njerëzve qërë. Unë gjesin fjalë njerëzve qërë. Ai nuk e ka bon diçka, ki janë gjetë ati diçka, qëkët të ka bon? Ai nuk e ka thonë diçka, ki janë gjetë diçka, thot, qëkët të ka thonë? Do me thonë, bojnë shpifje, trillojnë, rejnë gjëna për dale pi situate, thot, po, mu më tha. Thot, more nuk kam thonë, aha, ke haruti, mu më tha. Pse bonat? Vetëm ta nënçmoje, ta kompromitoje, edhe për dalë aj prej situate, se kam bërë situatë të keqe, njerëzit i thunë, more ti, në rejnë të bërë njave, ki nuk pa thonë, ashtu, aha, ashtu ka thonë, që të shpëtoje vetën e vete, qka bonë, i akuzon atë qetrin, i shpif ati qetrit, i nxet fjallat i qetrit, gjona që nuk i ka bonë. Qka bonë e me këtë, mundohet tja fitirën që amare para njerëzve ati qetrit. Pa këtu o filozofia, shiqoni, pse ata me thoi Bakri e kanë grynë fitirën, e kanë coptu fitirën, pse? Pse nuk kanë coptu dhe një pjesë qeter? Këtu e interesante, se ata me shpifjen që e kanë bon, me atë që u kanë gjitë njerëzve, etiketa, fjalë, që nuk i kanë thonë ata, kanë desh dva marën fitirën, vanzim fitirën. Pse kanë desh dva marën fitirën, vashkelin nderin, atëherë dënimin e ka fitirën, ata do të grinë me thoi prej Bakri. Që që një qëfar dënimi, tjetë adekuat, tjetë i përshtatëshëm, me lojin e mëkatit që ata e kanë bërë. Kjo është njëjtë të ne për shembull, shpeshherë nxjerrin fjalë për femrat, nxjerrin fjalë për gratë, pa i pa, pa si, vetëm flasën njerëzit e kanë zanat. Am kupton, vajza e këtij, gruaja e këtij, kjo pa e ke pa, besosh ti. Po jo, ama më duket mua, ashtu më duket sa është. E di, mua më merr mendja se kjo nuk ka kjo me të marrë me mend, se ti para Allahu xhaleshanu do t'japish përgjegjësi. Se fjalët në këtë dinjo njerëzit i konsiderojnë, kur gjo, ka në anglisht thonë, talking is cheap, të flasësh është e lirë, ama në fejën islame nuk është ashtu. Në fejën islame ma shtrejnë dhe ma rëndë të është të flasësh. Pse? Se fjalët nuk janë që i merera shkun, puna madhe një lavë gojën e thimë. Jo, të Allahu xhaleshanu hu, çdo gjo në regjistrohet, nuk është lavë goje. Çdo fjalë që e thua për dikon, duhet të kesh mbulesë se do të ballafaqohesh me atë fjalë në ditën e gjykimit. Ti në këtë botë mund ta çesësh atë gabim. Mund t'i thuash se ajo ka gabim, mund t'i thuash se është kështu, është ashtu. Ama në ditën e gjykimit, si do të dalish para Allahu xhaleshanu? Ati më nuk ka ti njerëzit tjerë ti të përmbajnë. Ati ka drejtësia Allahu xhaleshanu. Edhe krejt do të qohesh se ti do të turprohesh para atine. Pra, ki dënim do të jetë për cilën, do të jetë për këtë lloj njerëzve. Mandej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka parë një lloj tjetër dënimi, e ka parë një gur të madh. Prej atij guri ka dalë një dem, një kafsh. Edhe ka tentu, pasi ka dalë, ka tentu prap hije në aparat gurin, në aparat birën e vogël të ati gurit madhë. Edhe i thot për nga meri sallallahu sallam, ja Gjibril thot, qka është puna, cilët njerës do të kjenë këtë dënim? Gjibril i thot, këtë dënim do të kjenë ata njerës, të cilët va bëjnë qejfin njerëzve qirë. Si, për shembul, thoti, a ma krimbe këtë punë, haba kjo punë, usas puna, hiq. Zdje se a kri, krej, hiq ti, u kri puna. Mos beseron, vallaj unë ta kri edhe betohen bile. Vallaj bilaj unë ta sosi, jam ki e muti. Unë e ta sosi ti atë punë. Japim betim, japim premtim, japim zotim, se e sosim punën. Kur dhe vije mandaj puna, ta sosi ki se ne kri punën. Edhe ta shka, edhe hajde gjenje zgjidhje, hajde gjeje rrug dalje.
hajtë të gjeje formë se si tërhiqet, edhe tren, ban, valla i mdodhi kjo, mdodhi ajo, ai nuk e ka pas mendën të ta krije ti punën. Po vetëm të tregua ti sa ajo është i rëndësishëm, e ka këtë, njofshëm, e ka këtë, i merë përsi për këtë punët ti krije. Edhe betuat, unë e i dalë zotë kësaj punët. Kur dhe vje puna mrapa të lenë ndelë, të lehiqë. Ti edhe i veti një qinë ti e mbas. Kur dhe këtë e mbas, edhe vetë vitin tanë nuk e kje me vete iqë. Të lenë ndelë. Ai, qka ka? Thëta je thotë fjallën, mandej hakatën gjeje zgjidhje. Mundot gjeje zgjidhje rrugdalje. Si më se plëcoje? Thëta dënimin e ka, si kur ai demi i math, ai kau i math, i cili ka dalë prej ati i gurit, prej asaj birës vogël, e pastaj mundot të krari, thot futet në atë birën e vogël, në atë vend. E thot ajo nuk bëhet. Pa i kur mundot i e qka bon, i bje me kokë asaj, me kokë i bje, kokën e vret, me zort i bje gurit, murit të ne i thuni me kokë, po këtu është përmend guri me kokë. Ja pra, këtë dënim, do të kjenë ata njerës, të cilët të japin fjallën, edhe premtojnë, edhe zotohen, edhe betohen, se do të bëjnë një gjahë, se do të kire një punë, mandej hekën dorë prej asaj edhe e lëshuin atë gjahë. Po ashtu, pejgamberi sallallahu wasallam, në atë udhtim, pa disa njerës të cilët, kishin mishtë mirë të pjekur, edhe kishin një coftin të cilës coftin i vjen era e keqe. Ata çka bënin? E lenin mishin e mirë, e lenin ushqimin e këndshëm me erë të mirë, shkojshin edhe mershin prej asaj coftinës me erë të keqe. Se edhe era e keqe është dënim, vëllezër të nderuar. Dënim e që në lloj e lloj, nuk ka dënim vetëm tarahish dikon. Rahja është një lloj dënimi. Ka edhe dënime tjera. Një prej dënimeve është edhe era e keqe. Me t'i hek dorët më mund të mbillish hundën. Edhe të të futin dhe një vend që ka erë të keqe, që ka bët? Mund të biesh. Bie e humbe të dijen. Prej erës të keqe. Bile përmendet se, për shembull, Allahu Xhaleshanu të veçi njeriu, ka caktuar mekanizëm mbrojtës shka. Shumë kafsh, ose shumë insekte, hikin prej veshit, se tu vlet, ne krejt mund na vinë vesh. Pse? Për shkak të erës që e ka veshi. Edhe sot përdoren, për shembull, për gjarpni ose disa tjerë, përdoren disa lloj preparatesh me erë. E fugin rreth shtëpis, më afrohen gjarpmit, erën asaj s'mund ta dorojnë edhe hikin larg. Shiqoni. Këtë dënim, shiqoni ku e kanë marrë njerëzit këtë, në rrëfimin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. E kanë marrë atë ushqimin me erë të keqe. Edhe ka pyet Xhibrili, thotë, pejgamberi alayhis salam ka pyet Xhibrilin, o Xhibril, kush janë be këto njerëz? O thotë, këto janë ata burra, edhe ata gra, ato gra, të cilët në shtëpi vetë kanë halal. Kanë halal. Gruja e ka burin me një qa, ose buri e ka gruan me një qa, cili do pja ti në qofë? Edhe ato e lën një qajnë e vetë, edhe shkojnë dhe të bëjnë haram në mënirë të ndalume, me dikë tjetër. Kjo është njëtë si me lën atë të ndershme, atë këndshme, shkojnë të amarësh atë softinën, të cilës i vjen era e keqe. Pse? Se ajo gruja jote, ose ajo buri jote, i cili on me një qa dhe tri besnik, ajo është e këndshme për ti, se vetëm me një qahin tënë, ajo qetër atje, në drekt ka ati, në bromje quam dikë qetër që cëllën e ka. Edhe ti me ndonë se u shëdifar frajeri jeti, sa i zoti jeti. Ajo nuk ka, ajo mishteri i kërkon gjinje. Para teje sa kanë kalu, edhe në bas teje sa frajera tjerë të kalujnë, që ditë është ti. E kjo dhe të është njëjtë si me lanë atë halalin që është, edhe të shkysh atë tamam atë coftinën, sa jo është si punë coftine, erë e keqe është. Që njëri unë normal nuk guxon të bëje. A lema, do me thamë për muslimani i cili beson në Allahun Gjelleshanu o Gjellegjelalu. Për këtë pravë dhe zhë të ndëruar, këto i pa për nga mberi alisilam, i pa edhe disa shenja tjera të cilat inshallah ndoshta të shtunën bramje do të vazhdojmë
për shkak të kohës. Lusë Allahu në gjëleshanu që këto fjalë t'i bëje të dobishme për ne. T'i bëje për dobishme për gjitha ta të cilët t'i dëgjojnë. Dhe në ditën e gjikimit, inshallah, të jenë dritë prej ne. Ne para se me përfundu vëllezër të nderuar këtë ligjerat, para se me thirë të thotë e zani, pasi ka një numër të madh të njerëzve, të vllaznive tonë musliman, qoftë kësaj xhami ose ku do xhamiave tjera që qofshin këtë jemi musliman ne, të cilët udhtojnë, ne inshallah do ta bëjmë një dua për udhtimin e atyre, inshallah Allahu xhaleshanu t'i ruaje, t'i mbroje, shkojnë mirë, dvinë mirë, se udhtimi i ka mangësitë veta, i ka rreziqet e veta, njeriu çdo herë duhet ta ketë këtë parasysh. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق ولا طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين وعفوانا يا كريم وعفوانا يا رحيم اغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين او اللهم اضريشم نا تلوتيمي që zemrat tona ti pastrosh, radhat tona ti forcosh, rinin ton në rrugë të mbar të udhëzosh, pleqët tan ti mëshirosh, të vdekurit tan nga zgjari i xhenemit ti shpëtosh, udhëtarët tan ti mbrosh dhe ti ruash nga të gjitha lëndimet, nga të gjitha aksidentet dhe incidentet, ja ارحم الراحمين او i madhi perëndit, të gjitha ata musliman të cilët e kanë marrë rrugën e udhëtimit, qofshin përmes ajrit, përmes ujit apo përmes tokës, ti e mbrojtësi atyre në ujë, në ajër edhe në tokë. Ti ai i cili i mbron dhe ti ai i cili i ushqen, ti ai i cili i furnizon, ti ai i cili udhëzon. O i madhi Perëndi, udhëzoj në rrugën e mbar, mbroj nga mëkatet, mbroj nga punët e liga, mbroj nga gjërat të cilat e njollosin moralin e tyre, karakterin e tyre, fenë e tyre. O Allah i madhrishëm, hapua zemrën e tyre, shtova dashurinë ndaj fesë tande dhe ndaj pejgamberit tënd, shtova dashurinë ndaj besimit dhe ndaj islamit. Bëri ata që të jenë në rrugën tënde dhe në rrugën e pejgamberit tënd, që të zbatojnë me përpekuri rregullat tua dhe rregullat në për të cilat na ka mësuar pejgamberi i, për të cilat na ka mësuar libri i Kur'ani famlart. O i madhi Perëndi, largojnë nga harami e afrojnë nga halali, largojnë nga xhenemi e afrojnë nga xheneti, largojnë nga rruga e gabuar dhe e keqe e afrojnë nga rruga e mirë dhe e drejtë. O i madhi Perëndi, o Zot i madhi Perëndi, të gjithë ata të cilët kanë më udhëtu, të lutemi ti ata me i ndihmu, nga të këqija ti ata me i largu, fëmijët e tyre dhe familjet e tyre ti ata o i madhi Perëndi me i shpëtu, me shku mirë e me ardh mirë ti atyre me u ndihmu, dhe nga duaja e tyre dhe nga duaja ton as ata as ne mos njëri tjetrin mos me haru, dhe në ditën e gjikimit të gjithë së bashku nën flamurin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam me bashku. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alel mursalin walhamdulillahi rabbil alamin lillahi al-fatiha.